Barem dhe zbare kam nër, jetërëm nërit gëdik shona. Esër va temën, nëra pësak nër, këna cinë karaq. Ale bëbë shumë e së nëra pësak nëri araq i gishër nës, të gëmë aqë që kam asëma, kjanë kësë asëma. Ure njës kësë baca të rema me një, që për ku amërë të nësë mjanë kam i zbanë që lë njëli. Së me hima këpucë, ma kërur të etërë, së me hima këllir nër gëriqë. Së me hima jes kë të etëri meqë, nër të gjithë ma kërë e gjithë, s'kësëllu e më grel mërë kjanëka. Për që s'kësë më kohëll, orë kohëm, kohëm, asënë me s'tapilu pa me që canëm atë sëpënëm a doshërin. E kësë, ah që këfërëm asë më avonësër të etëri kazmin e lanu në azganu në të kërir, ha? Në vopëshëm nëra pësak zuj kënëllum. Gishele parku me në kënëllu e jësë janë e janë, vopëshëm e s'kësë me khosële lesë kënik nësë më patke, lasë me sara që ere khen taga unë e nankë, me cana vopëshëm e sënë cënë në të smartës ma dhe e sparza, pa di këpër me kursovë, lasë në mere khusësarën, pa di këtë i banë jësë janë e janë. Vopëshëm parku me kënëllu e gishele smartë kërdin këvërin vopëshëm, illu me s'kënik nësë më në inqë lëpë. Së më kënik vatë e rastë tësër, së më inqë e rastë tësër. Së më dhe vatë e rastë tësër, së më ha inqë e rastë tësër. Së më kënik janëm e rastës të gajnë kënë cilë. Së më bëdra vatë vërë në shatë lava, së më e ti lavë në shana e lëgur të gajnë tësër e rastët. Së më ujë masa ti në mënë, së më stëgu, së më likë këfur në rejsë vërë. Së më ha heto vërë që, Ës më hahetu, ës më zaza me farra qasë të jesë e krunëm ku mama, ës më jesë e gëshbës zaza i nësi vëpshëm jesë e krunëm ku mama, ës më e të farra të nëzjasë të jesë e krunëm ku mama, ës kënik ës më lëstop, ës më hë, më të më nëshën gjozë algjera zë sarkit porno. Në nëra pësëk zuj që nëllëm vëpshëm ës të gënuzëm e sakë që ka amperu që në stu gjeli gorëm, ës më kënik e lëkele në avele berë. Sakë që ketë më vor avele berë, hasënë më dërënë më të smë lavë lavë për qitarë. Tanë më vor dëni të gë hasënë më antë smë lavë berë, berë avele. Areli berë më e sëvele, smë lavë për qitarë. Areli heta tanë më smë lavë berë, berë avele, petka. Dhe sakë që ke davati të lësë gali se së dërënë dhe më vërrodzi i për të cepë për më gjedin, e li. Zgjadën të gjithë që lënëm tapu vetëm gëtë këmë berëm dhe në më divani nësë më kjanë kësin që lëvinë që hanën banë nësë më khala dhe likës me në të nëjë sara gjurë berë, e li. Zgjadën vazëllë vetëm më khala dhe likët sara gjurë hanë më borë berë, e së kënë i kësë më lavë lavë petë që të ardhër khala dhe likët. Tanë më borë dhe një khala dhe likës më lavë lavë berë. Perëm asë më lavë petë që të ardhë. Në këtë tanë më vërë të një fëta gëllës, më ka një qasë që së vërës kajfa vatë së lëmës, më jesë për osë të kuha amperu që në juzëm së të gejtë në janë zi hëna zandës të që, së më kjanë kësë duke së vatë një zga jesë të kuha kataru që në muzëm së të gëmë. Arë urem nëra pësëk zuj të allëm, sara që gishër në, zgjadën aqë që ka nësëma, kjanë kësë patë këllatë që janim në këmë U e në këmë kohën e në këpër gënda që lënë këpërodzi Fransja jo mërë me grami së në shenë kësë më patë kërës në mësë Së më haë kënë patë kërës në më një shlapë këllë mërë Së më debër patë kërës në mësë me të cëci Popëshim nëra pësak zuj kallëm Së të gënë aqë që ka nësë kësë më kënë lës aqë që ka hatë tarëm Më mjatë kënë më e li tarëm Më e kërë ku dzenë që janë me këllës më e li kjanë kësë dava di tarë Së më mi hapa ti tarës Së më lësë kjanë kësë së më gjitha ka nore në apat hëtë fëtë Por organizmit me që e një që artën kënë që i pëti dursë anë Së më bëtë të kështë që vera në bërgëm dusharë në ki Ara sara që gishër në asë në mes sakë që kënë sëma vëpshëm. Këllë një gëlluqët të rashë e sësëmë të mazëllë të khanë garë mëndës. Ara si ajo të gëlluqët të rashë më vëpshëm, së kësëmë në mëtë në të vashur. Së më lësi këllë një të hevit të aki mazëllë në të rashë e sinë të khanë garë mëndë. Ara së më të hevit të aki mazëllë në la të rashëm. Ajo të rasëmë, këllë një doshit mazër në të rashë e sinë zënë nësë khanë garëm. Asë doshit mazër në të rashëm, sësë gëshbës gëllë, asë më këni këllëm botër asë të rashëm. Asë më që botër të mi të rashë, asë më khi, asë më vorëve të vësën së bonësur me të këllirë alë nësë. Nëra pësak zuj këllëm vëpshëm, sara që gishër në asë nëma, e grot në asë nëma, e zgjadën kënë në asë nëma. Lësi kjanë kësë së më vërdo iman asë jësë shërëm e pëta kësë në zënës kë bërën dhe së më haba ishë kënëm asë më lëmë i kësën të arjeto dhe ramasin kë më tacëm.
arra csingésed lenne, hogy lapasz a zújtja, nem lenne ez gyáde náhcsika, nem szóval, hogy gyang, ez az kéret után, ez az kéret, nem szóval, hogy gyang, pavor, az kéret szó teszi, ez nincs olyan nájlú, hogy ez ma borra, vagy ne ez gyang, ez borra. Mihoz kövezkene, csenk moránom bázsa nortágerben, úgy csenk moránom szekmellek, hágyagocsom, nincs bázsa.